Pyetja që lidhet me ju ka të bëjë me këtë që pikërisht zoti Shar ka nisi. Në fakt politika, tregu, logjistika dhe kapitali janë disa elemente që sipas jush nuk shkojnë sot në këtë realitet apo nuk funksionojnë si duhet, thoni ju. A mund të na sqaroni më thjesht? Atëherë për ta testuar pak më mirë se është për ta testuar pak diskutimin sepse është ditë e djeg. Unë do të vetëm të ka që nga zotë isha ka lidur me politikën e përbashkët bujqësore, bashkimit e Europian. Është politika më e vjetër, pra e kryuar e 60 vjetë më parë, dhe është nga politikat më të sukses me bujqësore, për e vetëm bujqësore, dhe që dëllimit rural, sot në botë. Ma dje, mund tëmë që pjesë e suksesit politikës, ishte dhe kapërcimi i krizës të luftës në Ukrajinë, e cila ishte një goditje shumë e madhe për gjithë ekonominë në Evropë. Edhe kishte skenare shumë të këqij, domethënë që vendet do të vuanin, nëse do të vuanin nga uria, por do të kishte çmime të papërballueshme për konsumatorët dhe mungesa shumë gjëra në treg. Këto nuk u vërtetuan, këto nuk ndodhën, që falë edhe kësaj politike pra të suksesshme të Bashkimit Evropian për politikën e përbashkët bujqësore. Por kush është qëllimi? Sepse në fund të ditës kur themi një politik, atëherë politika ka një qëllim që bëhet, pra çfarë duam ndarim. Sepse shpeshherë në Shqipëri ngatrohet qëllimi me mjetet dhe me instrumentet ose me rrugët se si duam ndarim tek ky qëllim. Atëherë qëllimi i parë i politikës përbashkët bujqësore të Bashkimit Evropian është sigurimi i ushqimit. Pra të kemi një ushqim të shëndetshëm, të sigurt, të përhershëm, pra mos kemi krizë ushqimore. Dhe me çmim të arsyeshëm. Dhe që ky ushqim të jetë i përballueshëm në çmim për konsumatorët. Kjo sepse Europa vinte nga dy lufta botërore. Domethënë patë muri masive në Europë, si mbas luftës parë botërore, edhe gjatë luftës, edhe ndërmjet luftrave, por edhe mbas luftës së dytë botërore, vetë lufta ishte me një uri masive dhe Europa mendoi që kjo situatë, pra, kjo uri masive, këto kriza ushqimore nuk duhet përsëritet më. Dhe gjetëm pra si mjet strategjik, si mjet politik për ta zgjidhur këtë, zgjodhën politikën e përbashkët bujqësor midis zonave që atëherë krijuan Europën dhe që më vonë ushtrinë në të gjitha vendet që janë pjesë e Bashkimit Evropian. Por në çetën ko, nuk mund të sigurojmë ushqim pra për popullsinë, për konsumatorët, pa siguruar jetesën e atyre që prodhojnë ushqimin. Pra, qëllimi tjetër i politikës së përbashkët evropiane është që të kemi një jetesë me standarde të larta për fermerët. Pra, mos kemi jetesë me standarde vetëm në qytet, por të kemi jetesë me standarde, kushte të larta jetese, sigurisht edhe për fermerët. Të kemi shkolla në fshat, të kemi qendra shëndetësore, të kemi rrugë, të kemi infrastrukturë, në kohën e sotme të kemi teknologjinë, të kemi internetin dhe më radhë. Dhe qëllimi i tretë i për shkak të natyrës, qëllimi i tretë pra në atë kohë, por për shkak të natyrës specifike që ka vëpësia, është që të ruajmë tokën. Pra toka nuk është vetëm për ne, pra nuk është për brezit tonë, por toka do tjetë aty edhe kur ne të mos jemi, pra për brezat e tjerë, toka do të trashëgohet. Nuk mund të përdorim tokën si një të mirë kalimtar. Toka është e përhershme, pra toka duhet të ruajtur. Po ashtu duhet ruajtur, pra duhet ruajtur pjelloria e tokës, duhet ruajtur natyra, duhet ruajtur biodiversitetin. Pa natyrë ne nuk mund të jetojmë, pa biodiversitet ne nuk mund të jetojmë. Pra, kjo është qëllimi tjetër që ka politika kryesore, pra që të bëjmë të kundër të ruajmë pjellorin e tokës për brezat e arshëm, pra që tokën ta kemi gjithmonë, të kemi gjithmonë në shi, dhe të kemi natyrë, pra mos na zhduket natyra, mos kthehet toka në një shkret tjetër. Dhe për më tepër tani kemi edhe ndryshimet klimatike. Ka shumë njerëz që janë mosbesues ndaj ndryshimeve klimatike, por kjo nuk ka lidhje, domethënë aq me ndryshimet klimatike. Në kuptimin që po rritet temperatura apo nuk po rritet temperatura, shkaqen efektet serë apo gazrat serë të karbonit apo jo. E rëndësishëm është fakti që por janë rritur shumë fenomenet ekstrem. Pra, kemi përmbytje më të shpeshta, kemi thatësira më të zgjatura, kemi temperatura të cilat nuk kanë ndodhur. Pra, sot tani jemi në dimër dhe temperaturat janë
jo pranverore, por janë pasuese temperaturat që një stile të nxehtë. Dhe kjo do të kjo pasherë në ciklin biologjik të prodhimit. Dhe sigurisht që ka pasoja. Dhe këto pasoja duhet që ti duhet të përballohen, pra duhen fonde, duhen mjete, pra duhen politika dhe mjete, duhen fonde për të përballuar pra këto ndryshime klimatike. Pra ky është thelbi i politikës së përbashkët europiane. Pra këto janë ato tre qëllimet kryesore. Pra nuk është rritja e eksportit, nuk është të prodhojmë, nuk e di biologjik apo të prodhojmë konvencional, por këto janë prodhimet, këto janë qëllimet pra kryesore. Pra nuk mund të thotë për shembull një qeveri që ka rritur eksportet, i kanë dyfishuar ose i kanë tërfishuar eksportet kur janë dyfishuar apo janë tërfishuar çmimet. Pra kush është përfitimi i jon si shoqëri, përfitimi i jon si konsumator? Nuk mund të thuash që kam sukses në politikën bujqësore, pra në sektorin bujqësor, në rast se kushtet e jetesës së fermerëve përkeqësohen. Pra në rast se popullësia largohet, pra në rast se popullësia në fshat largohet, por në përgjithësi popullësia në Shqipëri largohet, atëherë ka ndoshta ushqimi mund të jetë një shkak i largimit, pra shtrenjtësia e ushqimit, por nuk jeni në gjendje të sigurosh ushqim të mjaftueshëm dhe cilësor, mund të jetë edhe kjo një nga shkaqet e ushqimit. Pra, çfarë ka bërë politika lidhur me këtë? Pra, ta ndihmoi politikë, si e ka ndihmuar politika bujqësinë, si e ka krijuar kushtet që bujqësia të mund të prodhojë një ushqim të shëndetshëm dhe të përballueshëm për shoqërinë tonë. Pra, këto janë ato që bëhet. Pastaj mjete, instrumenta brenda politikës ka të ndryshëm dhe ato mund të diskutojmë. Por asnjëherë duhet të harojmë kush janë qëllimet, pra aty ku duam të arrijmë.